Faleminderit zoti Metani Moduli. Qa keni Gjuzi? Faleminderit zoti kryetar, faleminderit zoti Metani. Zoti Nderuar Metani zoti Moduli. Metani. Një pyetje kisha në lidhje me ato që pata pyetur zoti kryetar. Pyetje për pyetje që kishe pyetur nuk ka. Të lutem një sekond, zoti kryetar. Një sekond. Nëse do mbyllë, s'ka problem për mua. Unë I bëra pyetjet. Zotëri, bëre 6 pyetjet të dha përgjigje siç e mendon. Jo, ishin 7, me 17. Ishin 7 pyetje, por inspektori ka të drejtë kontrollojë gjyqtarët dhe prokurorët. Dhe në të 7 pyetjet tu bëhet fjalë për gjyqtar dhe prokuror të korruptuar. S'ka koment për përgjigjet. Zoti Roshi, çfarë kishit juve? Kryetar, unë do doja mirë kuptimin tuaj, kisha kërkuar drejtën e fjalës sot në seancën e këtë pikë, të pikën e 3 të rendit ditës. E kisha regjistruar emrin dje tek shërbimet e kuvendit. Sot sa vin seancë më thotë që e ka tërhequr zoti Murrizi. Unë sigurisht e kisha regjistruar në konfidencë këtë në raportet e mia me zotin Murrizi. I them zotit Murrizi dhe tani thot okej. Shërbimet e kuvendit janë reflektare dhe nuk reagojnë, nuk janë fleksibël për ta rivënë dhe për ta futur në rend ditë në listën e fjalën time. Kështu I do kërkoja mirë kuptimin tuaj. Unë nuk se kam respektuar rregullore, nuk se kërkoj ndonjë gjë që mendoj është jashtë logjikës. Faleminderit. S'pari njëherë me shërbimet e kuvendit nuk keni punë, as të bërtisni, as të trysnoni, as të intimidoni. Shërbimet e kuvendit, lutem, se të dëgjova që në fillim që ju drejtove shërbimet e kuvendit. Ju e jeni deputet, keni punë me 2 veta, me drejtuesin e grupit, me grupin parlamentar ku asistoni dhe me seancën plenare, jo me shërbimet e kuvendit. Shërbimet e kuvendit janë në shërbim tënd dhe timin. Dakor? Por jo të intimidosh, jo të I bërdash, to zbatojnë vetëm rregullore. Pra, ajo ka kërkuar që kryetari I grupit, lutem, kryetarët e grupeve të paraqesin listën e diskutantëve sipas kohës që kanë dispozicion. Dhe kanë bërë këtë regjistrim. Qofse ti nuk ngelesh dakord, prandaj seanca I ta ngresh siç e ngritet problemin. Dhe është fare normale që ta diskutojmë edhe ta vendosim ose të japim zgjidhje, po jo të intimidohet, jo të bësh zhurmusin me telefon e njërën tjetër duke penguar inspektorin e lartë drejtësisë. Prandaj përgatitu 5 minuta ta marrësh fjalën kur të vi rrata. Fjala për